Dulisse, po bëjmë një muhabet, a do fash? Do fash, do fash, do fash. Do fash, do fash. Si e prisni vitin që vjen? Shumë mirë presim. Po? Mirë presim. Do bëni dhurata, do mendoni. Po, do të bëjmë dhurata kalamajve të fëmijëve. Po. Problem nga në jetë i gëzoj, ma që kemi me pension, jemi. Për vitri ka muzikë sa duash, po jemi dhe për nga qesha gjenës lekut. Nuk ka lekë shumë, ndima duk në dha, kësa radhe se shdo vitri japin ndima shteti, apo jo, për familje japin shteti. Kësa radhe nuk dha as i lojnë ditë. Këtë vitri që vjetë do t'jeti marë, marë për gjitha, marë për gjitha. Pres më të mirët, pali nuk ka asnjë. S'ka gjërat mirë. Është frikë, me thënë drejtën, unë nuk shof asnjë ndryshim. Vese bëjnë palate, pa aman gjithë njerëzit të shpijanë. Janë bëjnë kirat, kasastrof. Nuk merët vesh, me këto të shmime. Me këto të shmime që janë këtu, është më shtrejnë se jashtë. Dhe jetë me i mija kë vitë se kë se viti që lamë. Me thonë drejtën, vit i mrapsht. Nuk ka komend. Shpresojmë. Vitin që presim të vijë, shpresoj të jenë mirë, gjithmonë në shpresa vdes e fundit. Neve njëri ju du t'jetë shumë optimist, sa të arri, pas anaj është jetër gjë, të luftoj. Kemi jetë është nete, edhe me nëjë femër të bugurë. I mirë liki i boj. La i virë? Po tjetër që do jetë më i mirë, besoj se po. Do festoni bashkari. Shpi, tradit, shpi. Ta im gjelë në detit, kur na vijë gjovë. Kur na vijë gjovë. Që tradita është? Tradita është gëzuar për gjithë shqiptarët, artë shqinë ditë më të mira. Po, shumë falemin detit. Me traditat e Tiranës. Me dhurata, si që kemi bërë nëmi? Gjonat vogle. Presim shëndet, harmoni, dashuri, mes njëri tjetërit. Një vit me fatë. Dhurata ajo diskutohet, normal. A më shëndetja është në rëndë parë. Bashkëvartë Shqipëria me Kosovën. Bashkëvartë Shqipëria me Kosovën. Ajde, seksi bukur, ajde, ajde. Një vit të mirë, një vit të barë. Një vit të kaloj. Jo. Sa për tradita s'ka mo. S'keni as ka posh, as... Jo, tradita, po flasë në përgjësi. Traditat po i harrojmë. Po e arron brezi juaj, mikja. Brezi juaj, po shof që edhe brezi tret po modernizohet. Po kjo që e bukur, tarosht traditat. Kemi shpresuar për shumë vite, po si që shifet djeli me mjes, si thonë. Nuk ka va. Vitëria është fesë, s'ka mo. Po pse dhe ka posh, nuk do ashti, për shesh, nuk do ashti, dhurat, nuk do brezi, nuk do brezi, dhurat, kalamajt. Tani jemi mësua, kemi shdo dit njësaj, kështu që s'ka kopti mas vitëri. Sot ishe një ditë shumë e bukur, festive, njerës ishin të gëzuar, pësonis në të zoni me një duranta, dhe unë kisha një pyetje, që si do e festoni këtë vit, ku shu pëlqenë më shumë, vitin që kaloj ishin shumë të impresionuar, thoshin që shumë viti keqë i mbramsht, dhe shpresojmë që 2022 jetë vitin banë. Dhe ca ishin dhe tradicionali, thash që e festoni në familje, po, shumica thanë me familje, ndërsa një pakic ishin dhe janësht. Nja dy veta duar në thamë që tradicionalja ka umbur, i thashë pëse ka umbur? Po shdoj gjë tani në Shqipëri tha po arrojt edhe gjua dhe shdoj gjë. Pra ndaj tha, ne si popull duhet të jemi ma aktiv, mos i arrojmë të gjëra. Dhe janë a ne u knashëm, shumë koa ishte shumë e bukur, unë të përshëndes, të uroj një vitë mbarë, ty dhe Marlenës o Zotë, tjeni të fluturoni, me mbarësi gjithë të mirat, ju pu dhe shjemi në studio.
fushin duart, gëzuar, dhe zotja u shtof para.